i hasëm na për diçmëri ose çka do që e shët nevojshme miu për cilë audiencës tam, po djallin tash si po mundona ma pak. Roj, ma i famë shumë se tete me, ma i kërkumë. Vire një harë, unë kënë kanë me një dark, dikon me familje dhe ta shelë shumë, unë djallin në restoran, a ju sëllë këra tavolinës, edhe ja bunë qikë, roj, roj, hajtë të one. Tu e njoftë. Unë kësë këmë tash kupe një amujtë djallin të. Sa mu e kom pon TikTok. Ika po, ika po. Lërina, këni pas dhe një dasëm shumë. Shumë të bukur, shumë të madhështore, që besa ka qenë edhe prej atyre dasmave të shpërndara shumë në për jetës sociale. A je marë komplet vetë me organizimin, me detajet, apo ki pas që je veç me shiju atë natë edhe mos me ditë se që ka po të pretë? Une je marë me krejt detajet, veç me fusonat nuk je marë. Do me thonë, fusonat nuk i kom pas prioritet, edhe pse i kom pas 4, që i kom ndru në darsëm, po kom pas qaf ma shumë mirë me kitë pjesën e dekorit, salës, ushqimit, edhe do me thonë, fusonat kujtë jale? Mutrës, ja, kom do në krejtë ndora, soj, ajo merë vash ma shumë, edhe dëqysh, do isha me po që ka po më bëna jo, edhe për një me jënë kohën diçka që krejtë ju kam pëlqyë. A ka pas në moment si kletë shumë gjatë dasmës? Momenti ma i si kletë shumë u konë, kur jom që ditën e darsmës edhe e kom po vetën që e kom koronën. Dhe më thonë, tash mami jam a bike, qysh mjë kalzu njerëzve, qysh mus jam e koronë. Edhe unë më kapi si kleti, stresi, e kom thirë një ta fërmë që është doktori a kom bo një infuzion, kështu më mush energjia, dhe isha se smoju në krejt vetë, isha e këna bo dhe më më shku pështë. Edhe nuk i kom kalzu, kër kuj tani që ato u konë siklet, kër më ka ardë gjyshja, më më folë në dorë, se më në që i thonë e gjyshja, e kom koronën, në smu afra. Qa ju konë siklet i jam, vishë më spjan që të gjyshës ta. Se tjerti më konë krejt, soprin të mi, më konë rinjë. Ku me ditë sa das mori është una po atash, dhe të të qysh më dërin për te, pas ta marë Covidin. Po, po se tani ka të zëjshin, oj, murë kjo korunë, se tani dishin të vamilja. Ti të më zbozo mua. Jo, a milion me shku dorës më aposhta. Momenti maj bukur, nëse kjo maj siklet shme kure e ke ndje kështu të mam zemrën plotë, dhe pse nga filimi dheri në fund dita jote dhe normalisht që e ke shiu, po a ka pas moment specifik? Imi mja o konë shumë emocionu, se kom pas ashtë që jem ndi, nuk e di më ka orë një shtrëngem, këni më vike shumë gëzim, këni më vike me kajt, edhe që ato im konë që i kom pas ato krit mikset e emocioneve dhe normal. Që ajo pjesë a një su konë ma e që kësha ndosht me ndo, ma e veçanta. Oke. Nërina, cila është një prej këshillave që do ju kështë dhonë të gjitha vajzave, treja që dojtë me qenë në punë të mira, dojtë me qenë nana të mira dhe pse në moshë të re, edhe bashkëshorte, edhe me kaq lidhje të ofërt me motrat pjesën tjetër familjes? Menoj që ketë këto apëdhe në ndërlidhen me zvete, na këta frësin me motrat e kena prej familjes tam, se nuk nga kanë lonë gjithë, nga kanë full për njëna tjetërën, do një motrat, mi ndimu njëna tjetërës, jo shoqja mundët mësmet ardi, kënd e ki motrën, abdi njëna kënd të ta vesh familja që kanë diku edhe normal fjallë të prindit kanë kogja peshte fëmija, ndërsa për me konin, unë pisho shumë qika të reja dhe për një me ku pisho që shtu që po janë nona, diqysh gëzona, dhe në mdo këtë shumë mirë, se shë që nuk e nalim vetën, ka që janë pune, gjitha sem, po nuk e nalim vetën, se nuk dëblokon një fëmi ku gjë. Normalisht nëse kini vjerën, shpe ose mami, nëse dikon që kujdeset, ajo është një plus, po edhe nësi e vetë, nuk është që mu për vetën nuk më ka bloku kur gjë, në ko mujtë me uftu, ko mujtë me dalë me punu, ko mujtë me shku në për familjarë, më shetit, në pushime, dhe nuk e kom pasë. Nuk është se të ka ndryshu në rritëm tjetës të qka? Jo, që kjo momenti që e kom qunë qirë dhe pak u hasë me qëto gripat e qëto, normal, ajo është normale diri sa të fitojnë imunitetin edhe të dëbohet pak ma i gjallë dhe... Duke e pa influencën në rjetë e sociale, a është kjo arsyja që ty të ka shty me mëndu diçka qysh me e këthy në biznes edhe me qenë kjo nisma ose arsyja e angazhimit tëndë? Jo, unë e qëtu krejt qka i kom pësu në rjetë e sociale, ja kom njës veç fani, arveç për veti, për qef, tani normal, kur publikon të në kohën, foto të regon shumë, tani edhe ajo këthjet pak si në biznes.